Konstituimi i Këshillit të Bashkisë së Shkodrës vë përballë sfidave të reja grupin e këshilltarëve të Partisë Socialiste. Pikërisht në lidhje me këtë çështje, në një intervistë për televizorin Rzafa, kryetarja e Partisë Socialiste në Shkodër, Keti Bashdari, ka deklaruar se opozita në Këshill, pavarësisht me një numër të vogël numrash, do të jetë pjesë konstruktive e zhvillimeve pozitive të qytetit të Shkodrës. Në rastin e konstituimit të Këshillit, gjaj edhe rastin të përshëndes të gjithë socialistët e Shkodrës, pavarësisht situatës politike në vend dhe situatës politike në qytetin e Shkodrës, pavarësisht rezultatit jo të mirë që patëm ne në Shkodër, unë mendoj se opozita jonë, pavarësisht numrave që kemi në Këshillin Bashkiak, opozita jonë në mënyrë të jashtëzakonshme, nëse mund ta quaj, do të jetë një opozitë e veçantë, nuk do të jetë si në rastet e tjera, nuk do të jetë si precedent, dhe jam e bindur që do të jetë konstruktive për qytetin e Shkodrës. Nuk bëhet fjalë për një opozitë penguese, frenuese për zhvillimin e këtij qyteti, bëhet fjalë për një opozitë më moderne dhe konstruktive për qytetin e Shkodrës. Ato fonde, ato mundësi që janë në Shkodër, patjetër që duhet të investohen, por duhet të alokohen në mënyrat e duhura. Pra, jo t'i kushtohet vëmendje një investimi të caktuar në një fushë të caktuar, por është e pamundur ndoshta edhe transparenca, por t'i vehet rëndësi të madhe transparencës. Dhe transparenca mund bëhet me numra 5, 7, 3, 2 persona, sidomos dhe me mbështetjen e jashtëzakonshme të medjave të Shkodrës, që unë i falenderoj dhe i mbështes shumë, si për punën e mirë që kanë bërë gjatë fushatës elektorale, si për punën e mirë që vazhdojnë e bëjnë. Nga ana tjetër, e pyetur në lidhje me një analizë të mundshme në radhë e socialistëve të Shkodrës për rezultatin e zgjedhjeve të 8 majit, Bashdari e ka pohuar një fakt të tillë. Analiza është më së rëndësishme, nuk është për të bërë show, nuk është për të, sepse unë personalisht po besoj se edhe popullit nuk më interesojnë fort historinë të rozë politike, ku ka të pakënaqur, të kënaqur, përqartë, pa përqartë, dhe këto janë probleme të brendshme të partisë, por patjetër që do t'i kalohet të së shpejti një analize ku më shumë duhet jetë dhe të bazohet te faktet që aty ku kemi gabuar ose aty ku nuk është vepruar siç duhet, të kihet parasysh që në të ardhmen të evitohen këto mundësina, këto pa, si themi, mos organizimi mirë, dhe të shkohet drejt një fitore të mundshme dhe të punohet drejt një fitore të mundshme, e cila do konsistoj më shumë në thithje në më shumë burimeve njerëzore, të niveleve të mira profesionale dhe kulturore sociale të qytetit Shkodrës, dhe njëkohësisht në organizimin e duhur për të hyrë një fushatë elektorale ku ne të mos jemi të paragjykuar që përpara për rezultatin final. Duket